Kryeministri i Kryetari i Partisë së Liste Edi Rama do të vijojë turin e takimeve me diasporën ditën e nesërme, do të jetë në Londër, pra në Angli, dhe takim që zhvillohet në mesditë. Kanë komunikim drejt për drejt nga ambientet e redaksisë së Report Televizion kolegen Daniela Maloku. Daniela, mirëdita, të përshëndes. Çfarë mund të përcjellësh, le të themi cilat janë detajet e këtij takimi të radhës të kryeministrit me diasporën apo me migrantët? Andi, të përshëndes, ditën e nesërme në orën 12, kryeministri Edi Rama do të ndalë turin e takimeve në Londër me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Britaninë e Madhe për të zhvilluar takimin e radhës në kuadër të një turi që ka nisur me diasporën prej muajsh tashmë dhe ku do të diskutojë sigurisht me ta problematika që lidhen, po themi, me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Britaninë e Madhe, ndërsa pa diskutim do t'i kërkoj edhe që të votojnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, duke qenë se për herë të parë migrantët, pra ata që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit, do të mund të votojnë në zgjedhjet e pranverës së vitit 2025 për kuvendin e ri të Shqipërisë. Sigurisht që pritet me mjaft interes takimi i ditës së nesërme i kryeministrit Edi Rama për vetë faktin se veçanërisht takimet në diasporë të kreut të qeverisë kanë ngjallur diskutime, por jo vetëm, edhe lidhur me mesazhe që pritet të jap kryeministri Edi Rama, veçanërisht me problematika që kanë të bëjnë me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Britaninë e Madhe, në Londër. Kujtojmë këtu që ka patur her pas here edhe debate apo diskutime e lidhur edhe me çështjen e emigrimit të palishëm atje, por edhe me problematika të tjera që kanë të bëjnë kryesisht me këtë grup të emigrantëve shqiptarë që jetojnë kryesisht në Londër. Duhet kujtuar Andi që ky takim i radhës i kryeministrit Edi Rama vjen pikërisht pas takimeve që ky i fundit ka zhvilluar në qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por qoftë edhe në takimin që bëri me shqiptarët në Greqi, pra pas një sër takimesh që ka zhvilluar në kuadër të turit diasporës, që sikurse e theksova i paraprin një procesi shumë të rëndësishëm atij të realizimit më në fund të votës së diasporës për emigrantët shqiptarë, për ata të cilët nuk do të kenë mundësi që të jenë në Shqipëri ditën kur edhe do të votohet. Por takimi i Londrës nuk është, pra shqiptarët e Londrës nuk është takimi i parë që zhvillojnë me politikën në këto ditë të fundit. Një javë më parë edhe demokratët kanë zhvilluar një takim me shqiptarët e Londrës, një takim i cili duhet teksuar sigurisht për shkak edhe të faktit që Partia Demokratike nuk ka një strukturë të mirëfillt të saj në diasporë. Ishte një takim i cili vinte me një grup shqiptarësh të cilët janë kryesisht të angazhuar edhe në strukturat e Partisë Demokratike, ka patur një fjalë online për shkak të izolimit të tij të liderit të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha, dhe pjesëmarrës atje ishin, po themi, Floriana Garo apo figura të tjera të Partisë Demokratike. Pra nuk është takimi i parë që zhvillohet me shqiptarët e Londrës, ka patur i është paraprirë një takim nga një tjetër parti politike, ajo më e madhja në opozite në Shqipëri, për shkak të vëmendjes që marrin emigrantët, sikurse theksova, edhe për shkak të votës së diasporës, Andi. Po, Daniela, diçka të dy pyes, se pa tjetër që doja të përmëndja këtë që ju raportuat, që një javën parë, pra edhe Partia Demokratike, kryetari Berisha ka qënë në këtë takime dhe pse virtualisht mirë, për dhe Partia Demokratike, pra i kushtoj një vëmëndje votës diasporës, duke mruar një drejtues, zonjën Josefina Topalli, pra për takime dhe unë kam parë që ka zhvilluar takime, por shumë shkurtimisht dhe në të shpik jemi me lëvizit në KQZ për votën e diasporës, se ende nuk ka diçka edhe mi shumë qartë dhe detajuar, pra si do të bëhet regjistrimi, vota do të kthehet e tjerë e tjerë, shumë shkurtimisht. Por vijojnë teknikalitetet e fundit, në fakt edhe në Komisionin Shëndror të Zgjedhjeve, për të bërë të mundur votën e migrantëve në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sigurisht që ka patur thirrje të vazhdueshme nga kryekomisioneri Ilirian Celibashti për të arritur, po themi, afatet ligjore, pra afatet që dikton edhe koti zgjedhor për përgatitjen e votës diasporës, por megjithatë duket se të dyja palët, Anti, qoftë Partia Demokratike, qoftë Partia Socialiste, kanë shprehur të gjithë
gatishmërinë e tyre për të ulur dhe për të diskutuar lidhur me realizimin final, po themi, të votës së diasporës, edhe pse ka thirrje nga palët politike për çështje të caktuara që lidhen me implementimin e votës diasporës, që është debati për të realizuar votën edhe me një ID, po themi që nuk ka një afat përdorim, pra një ID të skaduar apo një pasaport të skaduar, apo regjistrimin e tyre pa që nevoja për të patur dokumente të shumta, por shoft edhe me, po themi, debatin që lidhet me postën, me çështjen e postës, pasi edhe pse tashmë është caktuar që do të jetë një postë ajo e cila do të bëjë të mundur transportimin, po themi, e votës e migrantëve drejt Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ende nuk është përcaktuar se cila do të jetë posta, pra për të gjitha këto teknikalitete po bëhen përgatitjet e fundit, sigurisht që palët janë në limitet e kohës, por duket se këtë dishmërinë për të realizuar 100% votën e diasporës e kanë të gjitha palët, të paktën sipas asaj që shprehen publikisht. Thënë këtë që sa u bë me dije kuptohet që pse merr një rëndësi dhe peshë të madhe dhe votat e diasporës dhe takimet me të. Faleminderit Danila. Faleminderit.